Viktima Çollaku ishte nga të ndaluarit e parë dhe i dyshuari kryesor për vrasjen që ndodhi në Durrës, në mes të qytetit, në fund të dhjetorit, ku u ekzekutuan Ervin Kodra dhe miku i tij. Policia jo vetëm e shoqëroi viktimën e mbrojtshme për vrasjen e Kodrës, por po e mbante gjithkohon në vëzhgim. Megjithse ishte në mbikëqyrjen e policisë, megjithse policia kishte informacion për përfshirjen e mundshme të Çollakut në vrasjen e dyfish të dhjetorit, sërish, katër vetë të armatosur e të veshur me uniform policie, e rëmbejnë në mes qytetit viktimën, e lidhin dhe e ekzekutojnë duke larë hesabet e tyre. Këto lloj rëmbimesh dhe ekzekutimesh, si në rastin e Stafukës në Fushkruj, kanë firmën e kokave të krimit në vend, kanë firmën dhe vulën e miqve të Samir Tahirit. Lehtësia me të cilën bandat rëmbejnë dhe vrasin, vjen nga lidhja e tyre drejt për drejt me ministrin e brendshëm.